Falem drejm Allahun Azza wa Jell, i cili na shpëtoj nga errësirat e ignorancës dhe na nderoj me dritën e diturisë. S'ka dyshim vëllezër të ndershëm se pejgamberi Allahut na paralajmëroi që ishte në kohën e tij se nga shenjat e kiametit është ngritja e diturisë. Nuk në nënkopton se ngritja e dituris ka pas për qëllim për nga meri Allahut në këtë hadith, ngritja e shkencës dhe njohurive të dunjas. Nga se transmeton Imam Bejhaqiu që për nga meri Allahut thot njeri u ma ju rejtur të këllahu azdo e gjel ashki njeri, i cili nuk ka moral dhe dukat, ashi vërasht në bashkëpunim dhe ngrit zonin dit e nat. Dhe thot pejgamberi Allahu e përshkurin me një cilësi të nënçmuar që thot pejgamberi Allahu ngordhësir gjatë natës ndërsa gomor ndaj ditës. Dietari famshëm i kësaj dunjas ignoran ndaj ahiretit, që nërkupton që ta natën vëllezër të ndershëm ai pushon dhe nuk ngritet që ta adhuron Allahun Azza wa Jell, ndërsa ka kuvet dhe fuqi që gjatë ditës që ti shërben barkut të ti ti shërben dhe ti shërben komoditetit të ti. S'ka mundësi askush ata që ta mashtron dhe ta manipulon. Ash shumë i aftë vëllezër të ndershëm. Dhe në këta ditë dhe thot pejgamberi Allahut anë që zonin më të lartë e ka në treg, mirë po ash i pa informuar për çështjet e ahiretit. Dhe besoni se kur e lexojmë këtë hadith ne si studenta u çuditsh, si ka mundësi që njeriu të jetë në këtë gjendje aq i aftë të din çdo send për këtë dunja, e mos jetë i informuar me sendet elementare të dinit të ti apo të ahiretit të ti. Mirë po japre, në janim dëshmitar vlejo të ndërsëm se është arsia për çkak se ne kemi lonë fjallën Allahut Azza wa Jell, kemi lonë mësimin pas shpinës tonë dhe jemi shmangë dhe gjegjimi fjallëve të Allahut Azza wa Jell. Për atë ajo që më një ndër arsia që më boni që të përzgjedhi këtë hitbe që të flasmi një tematik shumë të rëndësishme bashkohore, para se të flasmi për ndodhit katastrofale që kanë fillu vetëm të ndodhin krizat në lingjën e mesme. Dhe ju e dini shumë mirë se para një vit ne kemi folë në këtë hitbe për Gazën në vendin e okupuar nga armiqtë e Allahut Azza wa Jell. Dhe ka ki vend kam thonë se me 7 tetor të vitit 2023 është rënu burgi më i madh në botë, që të shëndrohet burgi për të kriminellët dhe udhëheqësat të cilët zhvillojnë leot të ndershëm dhe derdhin gjakin e fëmijëve dhe grave të pafajshëm që të izolohen me një burg të madh. Mirë pas njerëzit ka shku menja se ajo do të jetë në trevat tona. Për këtë arsye leot të ndershëm para lajmërimet e fundit që i dim nga mediat që do të krijohat një mikroshtet në vendin ton, nuk është diç tjetër vetëm se na eve na ban më kureshtar, më të lartë, më të privilegjente, që dim që Allahu than Kurani Kerim, wallahu ghalibun ala amrih walakin akthara an-nas la ya'lamun. Këto që mbi zotron Allahu Azza wa Jall nuk e mbi zotrojnë ulëto ndërsëm kriminalët, që ata do transferohen prej ati që i burgosën vledrit tanë në Gazë dhe do të burgosën në këtë mikroshtetin e vogël me mbretin e ati të quajtur ba që të ilën e kanë shëndëru në bab. Pra leo të ndërshën për fat të keq, në vendin tonë ata dojnë të strehohen, mirë po do të adinë se do të ndodhin disa ndodhi që ne do të flasmi në hitëve të arshme, që para lajmëroj pejgamberi Allahu se kjo fazë do të kalon me një fazë të qeter,
e cila vërtet do të ketë gjakderdhje të mëdha, mirë po triumfimi ash i sigurt i muslimanve vlejo të ndërshëm. Sot është dita e mposhtje të hipokritëve dhe diftirçave që ka fillu vetëm këto ditë që të zhvillohet edhe me mos më të gjerë. Pra dhe o të ndërshëm arsia që të nuk fola edhe për këtë temë që do të flasmi në manirë detaje. Mirë po ku është problemi nga se shumë pysi dhe thoj, dhe një kur do të zjate kjo qësilet janë shkacet vledhë të ndërshëm. Nuk janë ato faktor, asë nuk janë ato shkacet jemi ne. Nga se Allahu Azza wa Jalla thënë Kurani Kerim, dhalike bima kesebet jedak, wa anna Allah e lejse bi dhallamin lil abid. Allahu Azza wa Jalla nuk është ai i cili ban pa drejtësi ndaj robëve të vet. Kjo është rezultati veprave tona. Nga se vlejo të ndërshëm, ne jemi shumë aktiv që të gjindmi në gjdo vend. Vetëm ati ku na ka lip Allahu Azza wa Jalla nuk i jemi.